Ne dim që kemi një histori të dhimbshme dhe kemi edhe një ligj për dekriminalizimin. Dhe e dim shumë mirë se kush na detyroi të bëjmë një ligj të veçantë, se kush kandidoi aq shumë persona me 3-4 emra në kryet bashkive, parlamente, kudo. Ajo që duhet ju theksoj është kjo që në këto zgjedhje dhe për gjithë qytetarët që po na ndjekin, në këto zgjedhje, edhe pse nuk u bë më e mira, përsëri qytetarët kanë mundësi jo vetëm të zgjedhin midis subjekteve ndryshme, dhe mos gaboj janë 12 të tillë të paktën, se 13 në Tiranë, po 12 në përgjithësi në shkallë vendi, pra janë 12. Nuk janë as 2, nuk janë as 3, janë 12. Dhe jo vetëm ka mundësi për të zgjedhur një nga 12 paktën apo një nga 13, aty ku ka edhe kandidat pavarur si Tirana, por dhe brenda listës, pra brenda për atë opsion politik që ato mendojnë që është më i miri, kanë mundësi të zgjedhin dhe të japin sinjalin për kandidatin apo për kandidaten që ata besojnë më shumë. Dhe unë i ftoj të gjithë qytetarët të votojnë me bindjen e tyre për alternativën që do t'i përfaqësoj më mirë, dhe së dyti edhe për kandidatin apo për kandidaten brenda asaj alternative më me integritet që do të mbrojë interesin e tyre më mirë, interesin në publik dhe që do të jepë kështu një mesazh i mirë për gjithë kryetarët dhe kryetaret për listat për të ardhmen.